nuk më rejtë. Sidomos se drejtat e njerit, aq ma te i për kur, edhe Zoti Kurti, si ku Dimoli, si ku gjithë na këtu në studio, e din që kushtetuta e Kosovës, ku, ose ligjet e Kosovës, kur kanë kolizion, mos pajtim në një veti, kur ju referuhen të drejtave të njerit, me automatizum favorizohen konventa ndërkombëtare të drejtave të njerit, dhe kushtetuta aty nuk guxon me prek. Kushtetuta jonë. Kushtetuta jonë i ka përçafu këtë konventat dhe drejtat. Në fillim, në preambull, ne i aprovojmë gjitha konventat që kanë betmojnë me lirit, themelore, me të drejtat njeriut. Por, këtu është problemi, por që është problemi i shoshnis, të unë që nuk është knaq shumë e emancipume, ka edhe ndërhymje religjioze, ka gjë shumë, por është edhe problemi një patriotizmi arkaik, po them, sepse parti tjera, nuk e kanë shumë për çështjen e fesë, sidomos Alianca, por e kanë më shumë për çështjet e nderit patriotik, sepse e morin veten si parti e vlerave konservative, çka është e drejtë politikisht. Është e drejtë politikisht, por e kanë përgjegjësi shtetërore edhe ata. Njësoj, duhet me votu paketën e ligjeve, sepse në fillim Dimoli e përmendi, po duhet me përmend edhe një herë. Nuk është të drejtat e njerëzit edhe lëritë themelore fonton dëshirash. Që to mere së për makona, që kjo s'bën, shtyje. Ose paket krejt, ose suspendojmë krejt. E ko shumë përgjës me galu ligjën? Unë e mendoj që Zoti Kurti, shpoku ekspozen që e ka bon publik, para se me që u ligjën kuvant, edhe në kuvant, do të thotë, është pro ligjit. Pra ndaj unë e mendoj që ka me që u prapë në kuvant, dhe ka më vëtu vajtë. Se se këta është si shumisë më fajtë. Nëse të shtë një prejtë, a sponsorën qeveria? A ka sponsorën qeveria që të kodë? Po. Edhe kush është përgjës kur të shtënë? Përgjës nuk është qeveria. Se ku vendi është pushtetin do. A, kur është ndonë, po. Po për një vjetës, për një vjetës pas ka si qështje. Ja, mësharë se shko plët ligje që ju kanë kry Mustafa, Zotit Haradina i Zotit Thoqi. Cëllë? A, ka ligje. Demarkacioni, për shambull. Në LDK, kur koni sa Mustafa, nërë se ka qënë kuvend, se ka ditë si po nura. A, po shështë për te i pushtetit. Pa, me gjithat është argument. Me gjithat është argument. Edhe kjo është për te i pushtetit. A, po shkata. Se i prek, do më onë, pe prek edhe pe afekton raportin të në bashkësin të komptore. Kdej me dollë, me i thonë që ti publikut në deru. Jemi për NATO, jemi me hinë BE, në rrugë shkuët, po thujnë, adin. Edhe këtej mos me votu një legjë bazik, që është kundër diskriminimit një komuniteti, kjo së nonsens, kjo budalallak, thjesht. Budalallak është. Nuk ka, nuk, në këtë shëshni, s'ka me posë debat për drejta njërit. Vështë për të kallëgjë, kështu, më falë kompromis, për du më thonë. Do më thonë, kjo nuk është qështi kompromisi nëse apjavopun të drejta ju. Kjo është punë e kryme. Të drejta njërit, s'ka kompromis.